dijeni që sprova dhe fatkeqësit nuk janë menduar t'ju shkatrojnë ose mbysin. Jeni goditur me to që t'u sprovohet durimi. Në këtë pikë, bëhet e qartë nëse robi mund të bëhet mik i Allahut dhe palit i tij ose jo. Nëse ai është i vendosur, do të begatohet me fisnikëri dhe të vishet me petkun e virtytit. Do të bëhet një nga miqtë dhe ndihmësit e Allahut. Por, punxhau e kundërta, ai do të praktiset dhe lihet pas dore. Sprova dhe fatkeqësia do t'i shumëfishohen dhe ai nuk do të kuptojë atë deri në momentin që ato janë shumëfishuar. E pasi të kenë mbaruar sprova dhe fatkeqësit, ai do ta kuptoj se sprova e ti u bë shumë sprova. Ngjajshëm, i durueshmi do ta kuptoj se sprova dhe fatkeqësia e ti u bën shumë begati. Dallimi i vetëm midis niveleve të padurueshmit dhe durimtarit është durimi brenda një ore të vetme dhe guximi i zemrës gjatë asaj ore. Është e pashmangshme që sprova do të largohen nga të dy, por do ta lënë durimtarin me fisnikëri, ndërsa të padurueshmin me zjarr. Ky është caktimi i të gjithfuqishmit, të gjithdijshmit dhe virtyti që Allahu i jep kujt e doj. Dhe Allahu është poseduesi i virtytit të madh,